Tu ole për vota, po jo me hi në partisë. Ne jemi në fund të emisionit, vetëm një pyetje kam, duket si kviz, se a besoni se do të ketë besim. Me kviz ka, pa kviz ka. Ne, po, zjedhje të rregullta apo të parakoshme? Po fillojmë ju, mbasi e përfunduam. Unë po shpresoj. Gjë që po shpresoni, a besoni se si janë thanat, do të kemi. Kjo është... Kureniva, gozin, që a thama... Jo, s'ka të dëshironi? Bolututa. S'ka besoj? Nuk besoj që do të ketë zjedhjet parakoshme. Zoti Raci? Unë besoj që në vjesht do të ketë zjedhjet parakoshme, të tëtori është... A pa, atëre nuk janë zjedhjet parakoshme. Atëre në gjithet të amabë. Mirë, ta muj të androj, të ashtroj ndryshe, a do të kemi në afatin e para parë, pra zjedhjet që i bije vitin arshën fillim. Apo me herët. Më herët. Para koshme unë për nënkuptoj këtë që për thotë Zoti Raci. Unë nuk mendoj që ofse nëse në zjedhet në tëtor nuk i shohë ato si të para koshme. Ato është përbët kuvendi, mund shpërbët kuvendi. Edhe ashtu fundi i qeverisjes. A shini mundësin që të shkoj deri në shkurt atër, apo... Se këna diskutu dhe një element, është qështja fushatës partit nuk i djenë, gacme me najtë një mujtit fushat në zjedhet regullta. Edhe kjo është temë shumë interesante që diskutohet në mesin e partive politike sot. Se? Se kur janë zgjedhjet rregullta, një muaj ditë do të më vrapu me dy votë në përkohë. Se jemi në fund se s'kemi para kohësh më të shkurtë. Nuk e di. Nuk keni përgjigje. Nuk kam përgjigje. Unë mendoj që ka me vazhdu mandati deri kur të vjen koha për me përfundim. Zgjedhjet rregullta. Edhe qohen krejt proceset deri në fund. Deri tash i kemi dy që kemi zgjedhje tregullta, një me edhe një abstenim. Edhe një abstenim. Varet nga ju rezultati. Unë do të ketë zgjedhje në si vjet, mendoj që, por nuk duhet ketë zgjedhje. Por mendoni se do të ketë. O, shgjohem bajë, poshtë të që mujna me buë. Vetë vendosje, do të... Se vetëm me vetë vendosje në shkojmë zgjedhje të parakoshme. O, vetë vendosje, naturisht, ata gjenë njëra mekanizmat veç i kanë, po shpikin dhe qka për me që... Onë përdu veç njësa në thumë. Me që të apsirë që e kam shumë televizion, me qatë fushit vugë që e kam, me kësha lutë popullën e Kosovës që me luftu edhe me dëmtu atë parti e cila është që të shtetë në zgjedhjet parakoshme. E kësha lutë, sepse ajo është gjaja ma e poshtë që më nëshmi avoshti vanë. Se kemi zotin Dardan Sejdiu, sonë të tapyosim sa i ka thënë që do të përdoren disa metoda që të kemi zgjedhjet parakoshme dhe s'pëdi qëfar do të thënë të sonë të... Muj me lidhë me Skype. Parakoshme do të thëtë të adriatik me qenë qërshorë në shta verës. Ja, vetëm e, a do të ketë si vjetë apo vitin tjetër? Ta shtin të tërë, si në shkurë 2025 njësaj? Për treguar qeverisje dhe rezultate, apo do të kalkulojnë se më mirë është shkohet me herët. Ju falim dhe shumë për kontributin sotë. Falim dhe.